me programin që kemi paraqitur në Tiranë që do të shkurt vetëm do të përmend dy pika, dy tre pika që ju interesojnë ju. Ne do ta kemi prioritet që nënat janë krye familjare, të cilat kanë gjithë peshën e familjes, nënat fëmijëve jetim apo të divorcuar, do të kemi në fokusin ton, do t'i trajtojmë ato me dinjitet. Do t'i japim kredi 100% do t'u rimbursoj kredin në bashkia për strehimin. Do të jemi në listën prioritare për të marrë apartament, pra për të marrë banesën, që është absolutisht jetike, sepse ne do t'i marrim firmave të ndërtimit, bashkia dhe sot e ka me ligjë që duhet t'i marrë 3% për strehimin. Mirë po bashkia e merë në parat gjithë, nuk e merë në objekt. Ne do t'a marrim një pjesë në para dhe një pjesë në objekt. Do t'a marrim në objekt me qëllim që çiftet e reja, gratë kryefamiliare, të pamundurit, ata që s'kan kushte, do vetëm për të siguruar minimumin jetik, do të strehojnë në këto shtëpi me kriteret që ka vendosur ligji. Ne duam që ti strehojmë këto familje në këto hyrje.